Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Së fundmi, Fero, që ka hyrë thellë në ujërat e fesë, deklaroi se i ka ndarë përfundimisht rrugët me Arbenitën, duke thënë se ajo nuk ka vend në xhenet, marrë shkas nga ekspozimi i tepërt i trupit të saj për shkak të profesionit që ka. Dhe duket se Arbenita ka zgjedhur të reagojë duke goditur dy zoq me një gur. Ajo ka publikuar një meme që fokuson djemt Ballkanas 25 vjeçar të papunë që mbahen nga nëna. Çka të them më tepër, është shprehur ajo. Kjo nga fancat është marrë më tepër si një thumb ndaj Feros. Nuk dim se si do të jetë reagimi i Feros, apo do ta lëmë kaq.